Athina zyrtare po kërkon hapësirën dhe kohën e nevojshme për të zyrtarizuar njohjen e Kosovës. Deklaratën e bëri në Prishtinë ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Kotsias, pas takimeve me kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa dhe zëvendës kryeministri një herë është ministri i jashtëm Hashim Thaçi. Deri në ditën e njohjes zyrtare, Kotsias ftoi homologun Thaçi që të hapë në Athinë një zyrtë të Kosovës. We are supporting Kosovo to become member. Sa i përket çështjes së njohjes, është se do të kemi parasysh dy kriter. Njëri prej tyre është nevoja e gjithë rajonit dhe e dyta është interesi ynë kombëtar evropian. Në të ardhmen do të shohim se çfarë lloj aplikimi do të gjejmë për këto dy kritere. Zëvendës kryeministri kosovar Hashim Thaçi tha se vizita e parë e një krye diplomati grek në Prishtinë është konfirmimi i forcimit të bashkëpunimit mes dy vendeve, ndërsa paralajmëroi se së shpejti do të vizitojë Greqinë. Ne diskutojmë ministrin për bashkëpunimin ton bilateral që do të afirmohet dhe do të avancohet çdo herë më tepër për rolin pozitiv dhe transition që Greqia ka luajtur në rajon. Ndërsa duke u përgjigjur interesit të medias për çështjen e shumë diskutuar të gjykatës speciale, Thaçi tha se drafti do të shkojë në kuvent pasi majoranca të ketë siguruar votat.